ndodhemi tek stacioni i trenit, por që në fakt nuk mund të quhet më i tillë, pasi prej ditësh transporti hjekurëdhor nuk funksionon më për qytetarët e Tiranës. Në fakt pas mesit mund të ta shikoni ndodhen dhjetra qytetarë, të cilët shprehen të shqetësuar për mungesën e trenit, pasi sipas tyre hasin mjaft vështirësi sa i përket koordinimit jo vetëm me orarin, por edhe vetë linja e urbanëve apo e autobusëve nuk është korrekte sa i përket orarit. Spostimi i stacionit të trenit nga Tirana në Vor ka sjell pakënaqësi të udhëtarëve, të cilët me sa duket po bëjnë një udhëtim të vështirë. Kamera e Channel One zgjodhi të ishte bashkëudhëtare në autobusin që transporton udhëtarët për te stacioni i trenit. Shumica prej tyre pretendojnë se nuk kanë informacion mbi orarin dhe vendin e nisjes së autobusit, madje disa prej tyre kanë zgjedhur furgonin e Vorës kundrejt pagesës për të shkuar në kohë në stacionin e trenit. Ndodhemi në autobusin i cili transporton qytetarët nga Tirana në Vor për tek treni, pasi nuk funksionon në transportin e kurëtoj, dhe qytetarë më vjen në ndim kjo autobus. O të regullisacionin e ta vend fëksion të regullisacionin prap, ose më qështu nuk bëhet. Nuk e di që mas orarin mirja, se që me që orari dhe shkuj. As kusht nuk ka njoftuar për orari? Për njoftuar, në asin e njoftuar. E kemi shumë vështirë këtë punë, sepse nga që s'kemi trenin aty, kemi shtu edhe i punëtor për të bajçantët e për tërkis. Një mëgjes, unë kam shku, kam hyp në autobus me 500 lek. Edhe më arritu me 500 lek. Ky thot, ashtë autobus i falas me bileta, ne kena bileta të shkoder, i tukë në varë. Nga ka zbit në tokë, thot, jo, s'ko, thot, një halë. Nuk ka, as i Durësit, as i Elbasanit, as një nuk vjen kush me dalë mi prejtë pas e gjatë. Spostimi i stacionit të trenit nga Tirana në Vorë erdhi si rjedhoje fillimit të punimeve për bulevardin e ri të kryeqytetit, ndërsa për të ardhur në ndihmë të gjithë udhëtarëve, Bashkia e Tiranës vendosi nga kjo e hënë autobuza falas nga Tirana në Vorë, por që sipas udhëtarëve, një veprim i tillë rëndon mbi kurrizë të tyre.